Ajo ishte protagonistja e sezonit të kaluar të spektaklit më të famshëm në Shqipëri. Me cilëtërsinë e saj dhe problemet me gjuhën shqiptare pasi ishte rritur në Itali, ajo hyri në zemrën e të gjithë fancave. Po flasim për Beniada Nishanin, e cila me së duket ka një surprizë për fancat e saj. Beniada duket se tani po teton të inkuadrohet në një fushë të re, pasi paralajmëroi këngën e saj të parë. Diçka shumë e bukur po vjen, ka shkruar ajo për bri fotos, ku në foto duket përbadje mikrofoni. Me sa duket, ajo do t'i hyjë fushës e muzikës, por se sa sukses do të ketë, na mbetet vetëm të shohim.